Shefi i diplomacisë serbe Ivica Dačić ka thënë se Serbia është në rrezik të menjëhershëm sepse siç tha ai, është nën presionin e madh nga vendet perëndimore, të cilat sipas tij gradualisht duan të fusin Kosovën në organizatat ndërkombëtare. Gjithashtu, ai në TV Pink ka komentuar dhe paralajmërimet e fundit të kryeministit Albin Kurti rreth përgatitjes së padisë ndaj Serbisë për krime lufte. Sipas tij, Kurti nuk është kompetent të flasë për këtë, sepse në atë kohë ishte në burg. 2 ditë më parë, shefi i ekzekutivit kosovar bëri me dije se janë duke u përgatitur për të akuzuar Serbinë për krime lufte. Ndërkaq, duke ju referuar temës së antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, Dačić theksoi se disa vende janë shumë të padrejta ndaj Serbisë dhe harrojnë se ajo ka qenë gjithmonë një partner besnik. Na u kërkua nga Greqia të themi se ne mbështesim integritetin territorial. Këtë kemi bërë gjithmonë dhe ata thonë se Kosova mund të antarësohet në Këshillin e Evropës. Turp për ta, njerëzit duhet të kuptojnë se ne duhet të mbrojmë interesat tona kombëtare dhe të kujdesemi për popullin ton, shtoi ai.